Dajentimu neduam, atë duam asë shumë tim, kur vjena i prej Belgjike. Ka zemra ime shumë gëzohet, doja im është më miri, ajë është doja blerim, ajë është më i miri, pse atë unë duam asë shumë ti. A jesh më i miri për mua, a jesh doja im, më i miri është për mua, a jesh më i miri për mua, si këpër gjithë botën, kanë dëshirë të kënda, a jesh aqë të mirë, sa doja blerim, a jesh më i miri. Got the